This is quite a journey that the U.S. and Kosovo have shared since we initially opened our U.S. Kemi kaluar një rrugëtim bukur të gjatë së bashku, që prej viteve 90, kur kemi hapur qendrën tonë të parë informative në Kosovë. Në këto 16 vjet, ekipi ynë ka punuar me shumë zell për ta mbështetur Kosovën në rrugëtimin e saj, në zhvillimin e demokracisë dhe të sundimit të ligjit. Prandaj po e ndjej sot se po e vëm gur themelin jo vetëm për një ndërtesë tepër të domosdoshme, por edhe për miqësinë tonë të vazhdueshme.